Mirëmbrëma të nderuar shikues, jemi sonte përsërisi çdo të hënën në emisionin Fokus. Sonte për ju kemi të ftuar një person të veçantë. E them të veçantë për këtë se për dallim nga herët e tjera kur kemi pasur të ftuar zakonisht nga skena politike, kësaj radhe bëhet fjalë për një personazh i cili nuk është as pak nuk është i panjohur në ulqin, përkundrazi është mjaft i njohur, por është më shumë i njohur në rrjetet sociale. Bëhet fjalë për kryetarin e shoqatës së bjeshkatarëve Rumia, Fatmir Markashi. Markashi, mirëmbrëma. Po falje, mirëmbrëma. Edhe falenderoj që ke arsonte me ne. Faleminderit edhe për ftesën e juaj. Fatmirin me siguri që Fatmiri nuk ka nevojë për një prezantim të veçantë, pasi shumica e qytetarëve të Ulqinit kanë mundësi ta përcjellin në rrjetet sociale. Është i njohur për postimet, të cilat herë me kunj, herë pa kunj, me sarkazë me humor, trajtojnë edhe temat politike, sociale, në Ulqin, në Malzi, dhe i herë mrinë edhe në Turqi edhe në Rusi. Me gjitha të, jo e dini shumë mirë që bëhet fjalë për një person i cili shpesh herë tërheq vëmendjen e opinionit publik. Sonde me Fatmirin do diskutojmë tema të ndryshme. E them kështu tema të ndryshme sepse edhe vetë ai trajton këto tema, por normalisht që me një përqendrim të veçantë dhe me një interesim të veçantë me siguri edhe nga ana e publikut do të jetë tek ngjarjet politike që ndodhin në Ulqin. Normalisht me atë dozën e humorit edhe sarkazmit që duhet të përcjellë edhe këto ngjarje sepse si thonë asaj ne edhe për humorin e bëu. Edhe do e kisha filluar herë me këtë situatën me zgjedhjet që kanë ndodhur në Ulqin, tash e dim në zgjedhjet që janë majt në mars. Edhe u shkuan si një farë mënyrë si shkuan. Sa kanë qenë surprizë rezultati për ty? Se për mua deri diku ka pas një lloj surprize, jo të madhe, po nuk di se çka ke prit, çfarë në cilën anë ka. Ka pas një ndarje mandateve, ka pas një surprizë vogël, jo të madhe. Ja, un faktikisht kam prit më shumë se bela fillim i ri kam e kanë pak më potent. Edhe unë aty pak më. Po. Fillimi ai ka dështu, si thon, ka dështu. Pse mendon se ka ardhur te ky dështu? Unë kam një teori teme. Po, ka dështu sepse në Ulqin, tash aty janë ndërë energjit, aty ka fitu DPS-i, ja kënena. Në Ulqin kënë hup DPS-ovcët, bëhatë fjallë për persona, kënena. Po DPS-i ka fitu, pse ka fitu DPS-i, sepse metodika e njaj, ka fillu mu përdorë dhe për fillimi të i dhe më thanë gjithë kësaj. Pse metodika e njaj, të vëmi, ka mu dashë një kohë shumë e gjatë, mi të shlyjë pitrunit, komplet në mënyrë konceptit, një votuesit thjesht, se jam unë si e ti, kupton se tu vjen vakti te votimet, aty i mërvesh komplet, edhe pasen edhe fillon humori, unë mund dhe më thanë pi kur e shet tana tragedit, smetas gjatë jetër është mu qesha. Veç sarkazmit, no? Veç sarkazmit. Në kena një situatë kur akuzojmë tjerë për fenomene negative, e më sënë i inkorporojmë dhe të fenomene kur na duhet një. Po formimi i koalicionit, hajse mas e përmenë në fillimin. Unë i kam bështet gjithmonë, Dilmoqët dhe Qep Bajraktarit, direkt i uroj sante dhe më thanë mandat, inshallah, na bje benefitet mira, po metoda, se e pa dhe një pyte se nuk e mune veshin mirë. Desha më thanë të formimi i koalicionit. Mirë. Ke pas, si të shduk formimi këti koalicionit, se unë aty i kam pas rezervat edhe ndoshtë ato kritikat, se thonë të madhleja, jo faktin se kush e ka formu, po njërën se si ishtë formu edhe se kush janë përbërsit në të kuptimin që duket një koalicion jo natyror. Basta saj se si kanë luftu, se cilat kanë qenë parimet e tyre ma herë. Ha, po, atër, me ba me këfyrë të parimet e zdali ma shkullë, sepse parimet në atër në shkellë, në më thonë modi, 2018 në zidhët lokale, kënë 2018? Po. Po, dhe 2018 në atërë, unë i kam përkratë, të tjerë moqë atë i rrisë, sepse gjithmonë jam bratë që ta energjia re me marë diçka të re, me ndryshu diçka, ta në të vjetë humje DPS-i cili i manovron këtë gjithë, këta i merë këto, merë të shetë, të hjekë, të djekë. Edhe, dhe zoti më hanë më forcu dhe më ardhe, më hanë i parti një energji re, po tash, aja nuk patë potencë, po thome, me kryu një bazë më të madhe, dhe tash e ishtë në liku me koalicionet loj-lojshme, që njësa janë produkti i DPS-in më përpara. Më dhënë ti se kënë baga bimë, për shumull, se ti je, kur thu për krasi këtyre Djelmoshëve tri, ti madhe me njërë si për krasi aksionit bashkuar reformist, ty në Urës, ose dritanit, ma mirë. Je, kënë baga bimë që i kënë dalë këshu bashkë në koalicion? Pa tash, adi qka, unë me naj si
ka dritani në Ulqin nuk ishte aq i sigurt ky tren, sepse ky tren shumë i çuditshëm, sepse tu votuesit i Ulqinit janë votuesit më çuditshëm të mendën komplet Republikën e Malit të Zi. Edhe bela friga që mos dështoi kompletet e ka shtyrë me bëa koalicione me, si thonë të, shushka marushka, ku të këtë dalje për para. Edhe vjen vakti, edhe vjen Mosëllina Pula me marë rezultatet, anë rezultatet ishtë duke mire, 14-15, sa kene... Ka në numrave, nuk duke të keqë. Nuk duke të keqë, po e pa me shiku atë ranzit aty, edhe tash, qka ka mendoll aty, kur fillin me kërku gjithë kush unë anë e unë këtezi, pëse metodika s'ka në ruat, e persona, tjeshtu, aty, aty dhe më hanë në bela dhe gabim, Flasë për atë për bazamentin i koalicionit që shkan me regull, me atë qka i prezenton poplit, kytat. Tash, ako me mujtë dhe mi mrit, ata qka ka ashtu, ishtë shumë pyetje. E ke përcjell ta bisedimet kështu, këse më thanë drejten të kënë majtë dhe këto bisedimet, të tanë edhim që i kënë ba bisedimet, por kënë qenë shumë sekret, në të kuptimin shumë sekret, sidomos krahasuar me heret e ma parshme, se ku mundet... Se kënë maraton dhe bëhanë. A që një farë mënyre po bisedojmë, se gjithkush po bisedojmë me se cilin, sot po shkon me këtej, nesër po shkon andej, dje partijat faktikisht dolen me një informacion se kënë shku tash kënaj. Ti, sa e kam kuptua unë, ti për ty nuk ishtë surpriz kja. E lusë regjin të na jape foto numër një, nëse e keni mundësin, që? Kja është një foto e publikuar në profilin tënë nëse s'gaboj diku me 27 prill. Kështë para një mojit. Si duket formimi i këti koalicioni për ty nuk është surpriz. Jo, shokemi nuk ka kënë surpriz. Pse mendon se ka qenë forca ma afer koalicionit në fillin tëri? Dukë me... Jam se e forma kuzhinjeri që në kusi ishte gjithë shka, A kuzhinjeri i shtetë gjithë kanë kuzi i njehë me siguri për bamjet për me fitu një fukë. Po të marë parashysh, Ulqini ishtë një vend për fatë keqe, jetë mirë, ka shumë ndarje. Ka njerë pravoj me evitu me thanë që jasë egzistojnë. Ato janë ndarjet lokale, janë fundamentale, janë nacionale, ka shumë. Atere, unë matematikën të eme ka marë të aja që kjo formë ka me kena aja e vërtetë. Dhe shtu ka në, dhe shtu që nuk ka surprizuve se s'kam ditë. Bële kam puntu ma shumë në Gencin, se ishë pak ma i vjetër, kam thonë e lësantë këse, ajtë ma i vjetër, s'nodhe se aja bashkete ashtu, po e sabim duket se 2 vjetë. Diçka ashtu, po shofim njerë, nëse kur të konfirmohet, me siguri, po si pas dhanave... Fakikisht e kam pas i postime edhe ma prepara dhe mëhanë, se kja që i nisej, kam thonë për këtë në kja keni dyti, këtë që kja forme gjithë se kam hasë gjithë që kënë thonë që gjesë mu i menohë, Po për shembull flasit tash këto që kanë mbetë në opozitë. Unioni Demokratik i Shqiptarëve dhe DPS-i, si thonë ose Partia Demokratike e Socialistëve. Ta kur bën ta bisedimet sot i kam dëgjuar këto deklaratat edhe të kryetarit Mehmet Zenka dhe ta këtu nuk flitet kanë ofruar 50-50 2 plus 2 por nuk flitet gjë se çai kishte taku DPS-it këtu. Ata, a thukë në qenë gjendje dhe në qenë me përkrat dhe një qeverit pakic? A ku për shmedit, ishtë pak e shtirë, unë unionin e kam pas shumë ditë... Se, a vasë lidhje nuk ishe e përmendë në kush? Ata, e ke... Unë ka befasu mënyrë aty në qysh fillim, fakisht ishtë bërë koalicionin regullë, po aja që na do të bëjmë me DPS koalicion, do e mos, sa dikë, ne e taj ka shtyrë, ma shumë pi balansit që me hypë, përthomi ndoshtë të mbisedime me partin i filimi tri ma heret. Belaja i ka shtyre aty gabim, po tash ata ma shumë dhe me kuptu, Unioni edhe Lidha Demokratike ma shumë bazohen të adhe dashuria, kanë patriotike, janë patriota kështu, po kombinacion, kure marë parasysh tonë patriotizm dhe DPS-in në ngusht me ta, fitaj dy në gjyra që nuk me i pati dyjat për njërë, atishe janë pak kontradiktore, në tonë e dim, unë e tje, se cili DPS-i edhe 2006, dita pavarësisë, se knajna komplet dhe më thonë trajektore, ty marë parasysh, ki pas atje
atë Orlov Let, kënajna problemin që i kena Rumion si kryetar, po thomi që nuk ka fitu me litanje kompleta, e që nuk kështë i ka pa një shnitja ashtë madhe të përkrahja shqiptarve drejtimit ose rrugtimit tyne për një ditë matë bukur. E, pra pun ka që ditë kja që në të bana me DPS, nuk ka tjetër partija, këta, e kënë shiku ditani si i kajde një formë armiku, dërmisie, dhe uqirë. Një gjak, e ke hedhë një tezë interesante në atë kuptimin që janë disa partij shqiptare, në këtë rast Unioni. Po. Një farë mënyre me kokë forci i rrinë qëndrimi që na duhet me pasë koalicion vetëm me DPS. Po. Edhe kur vjen puna të Dritani, URA ose ndonjë SMP-ja, Partia Socialiste Popullore, jo, ma ta nuk banë. A ishtë e çuditshme kjo që me banë një dallim nërmjet DPS-it edhe tyre se kur e shikan parimet e tyre dhe qëllimet politike nuk e shikan ndaj ndryshim të madh. Apo ka edhe gjë tjetër aty? Flas për këtë kokëforci, se këtë kokëforci ka karakterizuar ta në Partinë Shqiptare. Aty ja, megjithëse unë, kur flasim për Union, unë kam shumë shok aty që nuk e shikaj me armiqësi personat, po flakisht me la shikaj me armiqësi ka jetë politike, projektin se bajlojnë ose sarkazma. Aty dy forma. Aty janë dy forma. Për mendimin tim janë dy forma. Një ajo, ndoshta lokaliste ku ata kanë nxit një lloj, kanë arrit një lloj shikimurrëti ndaj partisë ditana bazit edhe nuk përmbyllen në atë konceptin e tyne. E dyta, që ishtë ma keqa, jenë bërë si parti, si thomë në një parti e dresiratën për DPS-it, që ti du të me të kendi një gushën, dhe sa tjena në gjallë dhe desin dhe më thonë, pjesë tonë, që në këtë shikajnë do shtë edhe kja nuk ishtë e vërtet, po nuk mujme pa dhe më thonë asë gjatë tjetër. Po, si e komenton faktin që përku, tash kena një parti si Unioni që ka ditë me dalë në opozitë, nuk ishtë hera parë që dalë në opozitë, në qenë, kanë dalë edhe herë tjera dhe në nivel qëndror. Në anën tjetër kena një parti që të shada që të nëllë, nuk del kur në opozit. Forca? Ja, kena partin e Fatmir Gjeks. Ah. Partin demokratike. Aja në nuk ka asë një mundësi me dalë në opozit. Dhe më thani, është pjesë e pushtetit lokal në qenë, tash, pas një vazhdimësi me Unionin, tash që 2006. Ka, si e sërën të këtë aftësi, se do të jesh aftësi për mu kopju, nuk ishtë aftësi, se kanë tana subjektet politike, këtë aftësi që gjithë monë me genë pushtet. Po mire, kanë e te, si mu thonë, këj Fatmiri dhe partia ti, ja kënë marë mjeshtrin, dhe më thonë pushtetit, se djenin, se si me qëndru. Po të shikash në i lojë futbolit, kërë futbolistat pozicionum në sulm, që i banë shumë golla, po ka dhe shesh që i lujë një pikë, që gjithë monë në ta rinë lojë. Sa da të qëndrohan trenerat, atë e venë lojë, sepse di me lujtët pike një vetë. Ja di lojë, si thë të kejë. Edhe këta ja di lojë, se di kush kurri, sepse të kalëzhe edhe shkakun. Kër një parti nuk me dhenë me nërtu asë gjë, asë me prujtë gjamat bukur, asë një gjamat mirë në qytetë, asë një lojë ndryshimit, a e i për të qëndrohan energjit. Këta kam pasë masnat me inspektor policia, thonë të, në e kapim të hajnin, po i thoshe pësi e kapim një hajnin, se të anditën mendojnë nga si me kap hajnin. Nuk bajmë gjatë jetër, unë punajnë me egur, kjo atje. Ata këta mendojnë se si, dhe më thonë, kanë të anët kohë se si me të kur, që me dhejnë pozit. Se me menua dhe tjere, kër vinë pozit, ja, si shtë nevoja ishë. Ishtë tafsi e veçantje, se unë jam të e vrej që... Por rritën, ishtë përqëndrim i energjis një pik. Ishtë tafsi që e kam pa që forca hup ka njerë. Del ka një vjet e gjysë, del në pozit, DPS-i ka dalë dhe ka 4 vjet, Unioni njësaj herë, 2, herë, 3. Po këta ka në shtë mënyrë vazhdushme, dhe më nishtë një aftësi që duhet më të shmu. Aftësi e veçantë. Një farë mënyre, po, një farë mënyre ishë më të shmu. Se, normalisht, nuk e ka se cili grupacion politikë atë aftësi. O, më më interesant me ditë se ti shpesh herë e ki reklamu kështu Dritana Bazovicin se person i cili i duhet të ulqinit për me dzirë nga situata problematike në cilët ndodhen. Mas fim të shëndu me diskutu se cilët probleme kena se të shpana dze mjesnata. Po, ta shë kena Dritani ishtë ulqina kryeministër. Mirë. Personin subjekt ti, për i subjektit ti, pritet marë kryetar komune. Pa marë parasysh a vjen 2 e 4, edhe nëse nuk vjen 4, aty ka me qenë, dyko afer. Nëse tash ulqini nuk del krizët, qa do të me prit? Së ujme të rëndisim. Masi, e kena, s'pa thomë se e kena qeveri në 4 vjetë, po të pak të 1 vjetë. Pa disit, t'kisharë në pushtet bajraktari,
vitin 2008-2009, kene e koha, ku ki pas, që ka me shqit, që ka me marë, që ka me vjellë, që ka me lujt vendit, ishkin u edhe budget, interesat ishin rrit, edhe ndështaj edhe kish mujt me hypë një farë vjetë nëse kish mirë përdora të resurse. Ta është kohar një vakë që ti hypë në një e shprazën, adi? Ka në vullnet të shimastejet me ba, me dvërthet, me, si thonë ata, me drillë pak temelin. Apo vetëm presin me vazhdu, ashtu si kanë vazhdu tjertë, po pak ma mirë. Në met me po, sepse aja ishte, thonë, shumë komplikume. Për momentin ishte komplikume, sepse nuk ishte ka një gjene atë që balansume që me ditë në, a ka me nëllë, qështash me nëllë se qka ka me nëllë për një mujë, dy mujë, sepse ishte edhe a kanë mu e mujtë djelmoshat i ri me ba për me një reform të vërtet, një progres që me i pa dhe më thonë qytetit ndryshimi, sepse në shpesh herë ta në lujnë, po qytetit nuk shë. Po për i dhe me pa. Ja që da me pa, po da dhe me një, që ishte jetu ma mirë. Normal. Na, si duket, edhe nëse edhe kur investohet, ose të bade investim, zakonisht ta ishte i bamun që me qarru sytë për një kotë saktumun. Jo me pas një vazhdimësi... Pjeku njena, i dim, po. Dim dhe më hanat. Po, që pas... po ke rrugën tane, në anë tjetër bulevardit, a ka trotuar, s'ka? Ja, ma e të rishtë mas... A e gja vogël si mas të jetë, po... Mas kërkojmë lukës të është. E, pa të trotuari, mas të rrasë për rrugën këto, ku unë më qëllën me shkua shpi, për gjithë ditë që ishtë rrugë kryesore, një në rrugë kryesore qytetit, edhe s'ka trotuar as pak. Aja ishtë tjetër. Po, pilam pasaj për investimet në hapjen e vendeve të punës, ose një tjetër atë ma që kënë pa jo egzistuse. Edhe nëse ka pas dhe një, fatkejsisht Ulqini nuk e se ja ka pa shumë hajrin. Po nejse, si mas tejet, nëse ti për shembull nesër marrë kryetar komunën, jepet mundësia. Cilat në nëntik ishën qenë edhe gjanat ma kërësore këto, që duhet njëherë mi nëshu. Nulqin. Nulqin. Vja fillu prej asaj ndërtes të rrethi. A dhe ndërteset të rrethi të njëtë për pjetë 9 maj që është? Ka punë shumë. Ka punë shumë, sepse a ishtë, kur ti diçka i vetullat keqë, po qanë edhe shumë katë, a fillën vesh me vu keqë, ti banë shumë problem, do të tanë ata katë mi zbrit, pa me fillu tullat për fillimit, që thonë mi rëndu. Edhe kja, okej, investimin infrastrukturisht shumë i rëndësishëm, edhe ndërstimi i trotuareve, kanalizimeve, kuptojmë në krejtë, atë po vim të aja që thejet, ashtë i pak të objekti, punësimet edhe... Ma në ti që komuna do të me punësu ma shumë njerës, se bela ka pak, që dhjetë, bela u kanë metë. Ata kanë mritë mi deformu komplet edhe mënyrën i të mënumit të komplet qyteti, ja me bëhajrë, po dhe më thanë, dëmë edhe psikologikë, se ti ke satë djelmonë që të rritë që mush me jofru sa dush punë, që arthet punët, sa pa bela pa vjenë kjo dhe baba një vend mu, edhe unë hypi aty dhe ti jam unë, 100 vjetë së më lunë gjakur, sepse prapë unë shikaj, se i portieri kër i gjunë topin që e në anë më këqyë, nëse shese ishë këtë nejna, për njeri ne pa u të ati, kalën të këtë tjetër edhe ashtu. Po se mas mi tërhek, po të kur të ofrën të kush vend punët që s'ke nevojës me shku, s'ke nevojës me punu, po kur se kish prëndu? Pa mirë, është e vërtet, po e ka një fund. E pa një aty, po shika, kur je 22-23 vjetës nuk e mëndan gjatët punë. E kam cek edhe i herë kërë nga pas një tëftumën tjetër lidhur me këta problemin e, duke diskutu problemin i rinis, nuk ishë masë dikur, kur rinia ka qenë aja para, cila ka insistu edhe ka protestu edhe ka votu për ndryshime. Po. Kurse tani, pritet që ndryshimet për personet moshën 14, 15, 16 ose masit, kurse rinia shkon si mas asaj linjës politike që jo ka caktu u dhejësia, edhe su interesën kurse gja tjetër. Ky është ndryshimi me kohën, flas për vitet 15-16, ka ndrysh. Po. E tërsa i përket, folme për komunën. Mirë. A ka nevoj për fshes, a për pun? Komuna? Për fshes, ma. Komuna ishte nërkume. E këta ndëmarë... Komunë me hypë një derë zyre, du të me dalë diku shesë, sepse du të mu kamuflua, kuptanë, se si nuk i zetanë vetë, mishë munges... oksigenit, rritja dioksid karbonit, me anë një hapsinit. Po si me hek tash, po do të me pra, të vind të tjertë. Filimi ri, sa janë aty, 5-6 partijë, 7, nuk e di të manë. Se cili për të tynë e vetëm ka 5 vetë me njësë. Qeku i ke 30 vetë që du të mi punësu në komunë. Edhe,
pjesa tjetër e koalicionit me siguri do të ketë edhe 81. Edhe po na vim aty të një 40 persona të ri. Të shtu, si do, e ki pa atë parkingun mas komunet? Ti e kënë shtu. Që e kënë shtu. Ka pas nevoj dhe i herë, në kohë kur kena qenë unë e ti të ri në shkollë, aty e parkingu para komunës dhe ka qenë zbrast. Nëse ka pasur edhe makina më pak, normalisht në atë kohë. Mirë, nuk kanë kënë ata vitet e evolucionit, kulturalizëm, ku kanë filluar këta mënyra re. Tash ka më tepër ka nevojë për parking komunës ose qyteti. Po parkingu realizohet kallaj, sepse ai veç mos me fut dudon me shtrua si, kthejnë edhe shtan parkingun, po me ta duhet më rritë kapacitetin e ndërtesa, kupton? Ajo ka më marr më shumë asi. Po bëj lojna. Ti po, prap, optimist? Unë jam i mendimit që me kënë numri punësume në të subjekte një që sa ishtë nevoja. Bile edhe me minimizu për mujtë, me rëmujtë njërës me dalë edhe me pravu diçka tjetër, se ka apsin sa të duesh. Ti je optimist se kë koalicion i ri mundet me ndryshu gjëra drejtema, po... Optimist? Pa, mu i me dha një 40%, 60% nuk jam. Dhe më thanë, ma pak se gjysa. Ma pak se gjysa. Nuk kanë rrugë. Domethënë edhe para se kanë kënë votimet, ti mendimin që nëse vinë pushtet ose formohet, pa marrë parasysh nuk mund se nuk i dal pi bazamentit. I dal pi bazamentit. Po shpendën ti e ka fajin më shumë politikan ta populli. Populli. Populli, shiga, ne na shekulli 21, tan kanë rrjete sociale, tan kanë gjithçka, kanë informata. Kur ka më informata, unë kovaç i thjesht me pas informata edhe me shumë me konceptuar ku i nalë të tjerëve. Po problemi ishtë që nuk di, ishtë edhe puna se si e formon vetë jetën. Unë kam shku në mënyrën mi formu jetën që mas për kejnë varën pi asgjajt, jo mujtë me funksionu unë, se me mëndu vetë. E tash, kajtë kja shtyrë njës drejtë rrugës në varsisa, kuptan, ndaj punës, ndaj interesit, edhe ja ka kryu mësë dhe në kësi më shtresas cilt... Poltrona, thuj shkurë. Poltrona, unë shika, a disa herë fitaj, bëjmë komente në Facebook edhe njerës që nuk i nja hiqë në për një boksej, miri këtë thangë këtë janë, a i nuk jam a medal, po thomi me shkru një gjama të voglën, se dhe që ka pa më shehemlin, diku shtu, dhe mëse në mbalë bila problema tje. Nuk po mëj me gjithë atë dhëndin e tje, po kam... Me cina, ty s'ta mërmenja, dhe mërë ishtë, s'ta me vedi pse. E ke ishtë aja... Friga. Ishtë është aja varsis, edhe varsia, por ishtë edhe një, na kena një tendencë, mduket si popull, që në mendojmë se ti për me pas me marrit, edhe me qenë një drejt një jetë, marrit një jetë, ti dush me kënë mirë me gjithë kënë, qofte edhe ma që si shë një drejt. Po. E, kja më duke se bjenë në kundërshtim ma atë, se qka duhet me qenë ma që bëjnë një qëri. Të bëhën ti, nëse ti nuk jenë regull me ditë qka, ose më nënë që ishte pa drejt, nëse ti si në gjenje me thanë, nëse me reagu në drejtim, të bëhën ti s'mundësh me luftu për një jetë drejt. Se ishte, duket, ishte pa logjikshme. E përmene jetë. Po, jeta është shumë e shkurt për me nejtë ja ba qefin gjithkuj. Edhe në rrugë gabim ose kënejrë. Ma shumë që ma mërmenja se në këtë jetë shumë shkurt, ishtë ma mirë me zgjedhë edhe me folja që ta mërmenja, edhe që ta mërmenja ty se ishte drejtë. Dhe le ashtu ma shumë i nëpë nim vendit sepse me ja ba qefin gjithkuj. E vërtet. Atëherë të ndëruar shikues, ndërpresim për pak çaste emisionin për të vazhduar me një hapësirë publicitare, pastaj do të rikthehemi për të vazhduar me pjesën e dytë. Sungwen Company, najveći baštenski program po najpovoljnijim cijenama u Crnoj Gori. Nudimo vam širok asortiman za terase, bašte, plaže, hotele i restorane. Veliki izbor stolica, stolova, baštenskih garnitura, suncobrana, ležaljki, ljuljaški. Sungwen Company, vaš najbolji izbor. Të nderuar shikues, rikthehemi në studio pas një pauze publicitare. Për ata të cilët kanë filluar tani të na ndjekin, jemi këtu me Fatmir Markashin, kryetarin e Shoqatës së Bjeshkatarëve Rumia, person që të gjithë e njihni. Normalisht në pjesën e parë diskutuam për
Situatën politike në lqenë marveshët para zjedhore, pas zjedhore, tani do të ndalemi të një aspekt tjetër. Formimi i qeverisë në nivel qendror me një kryeministër shqiptar i përkrahur nga Milloja. Si ta zhduk ty ky konstatim kur je përballë me atë parë? Qa di unë, mendimi jem, mendimi jem, beledhun jem gabim, si thonë, po mërë që ka mujtë me zjerën pi kontekstit, në duke se egzista një qendër, cilë këta komplet strukturat politike i manë një loj kontrolit. Edhe normal që ata mësena dhe zgjedhin ata, dhe më thonë, kush mu i me kënë, cile mu i me kënë shansa ma mirë për vendin këtëratë, nuk ishtë, që e zgjedh popli ose e friga që kë pilu në shto, ose e lu në shto, se u kalzu vetë në praktik, kër u desht, u ba. Asë gjas në oli, për popull në oli shumë e qudichme, se menimi që dritani, milë, armisie, pa fund. E ki prit të kitë nërëshim kështu? Po, e kam prit. E kam prit. E kam prit, sepse po të shikash edhe shtetet tjerë kanë po të njajti në loj funksionit. Flasë për të shtetet i vogle, satelite, flasë për shtetet në loj. Ata marë një loj kontrolit, egzistojnë struktura që përgjojnë, më përgjojnë, po banë gjithë monitorimin e tyne funksionimit, sepse ata dhe investojnë. Dhe më thanë, si mas tejet, kja formimi kësa i qeverije është bakë pak ma shumë në ndikimin në faktorit ndërkomtarë. Pa, kuptohet. Ska, nuk, pytet Milloja këto? Milloja? Po. Po, i të shaj, Milloja është pytet, është pytet dritarë. Se mas panohet, po të diminohet ati dhe i kushti gjatë, qohet natën edhe thot do me përmys dritanin. Ja, nuk mujë se, shika, belejka, ma shumë të bajnë atë artistin, atë aktorin, po fakikisht të janë gjana shumë stabile dhe së pa mërmene se ka me kënë një loj me shtetë, të shpi bajnë kështu, të shpi në shojnë ashtu, nuk ma gjenë me një. Po ty përshemu si personi cili tradicionalisht ki qenë kështu kunër establishmentit, në normal zi establishment ka qenë gjithë mund dhe besi, se s'kena pas establishment tjetër. Edhe pro-opozitarë ki qenë kështu. Ta shtinë opozit, normalisht, në malizi një opozit ka pas, dikur liberalt, ta frontin nuk është se ti ka përpishëm, ma te për ura pozitiv në liberal një ta. Qështë kam kënë, dhe më thonë shkollë të mesme, kam kënë një adhurus i partis liberale, në kryme Perovicin edhe ata. E tash, po thomi, tash, po thomi, ata që unë i kam favorizu, i kam përkrah, janë pozit, në pozitisht DPS-i. Tash, ke pytjen se si kam usielu në drejtë. Si duke ty tash kjo marveshe, kjo bashkëpunim, i dy anëve komplet kundër ta deri me një 30 gusht. Ka këto, hajtë të thaj faktorin ndërkomtar. Mund të ketë dhe gjama atë e përse faktorin ndërkomtar. A e të kështë janë faktorin ndërkomtare, kështë e ba ma herët, pëse pikrish dhe nosën tash? Pa shikaj diqka, janë dhe gjana që janë pak komplikume, mi kuptu. A ka të baj gjana me spush, dhe kja punë? Me ke? Me spush. Me spush? Pa thua, me burgun spush? Po, se s'ka një hetë gjatë tjetër e tjerë? A diqka, unë pëtash, ta thash që ceka dhe pak parë, unë duke në këta, të janë shumë gjana të instrumentalizume, ata nolim, edhe na poplin e në ata tifozët, dhe që shikojmë një ashtu. Edhe nuk ma gjenë menja që në këtë rast ka me pas një ndryshim për mëth, edhe të funksionaliteti. Ka me kënë gati një vimi, një lojtë, si ishte i DPS-it ma prepara, pa me aktor ma tri, me një fije progres në pika ku, vetë DPS-i me marveshtje me partit që janë pushtet dhe më thanë një lea ta lëvizje, ta kuptan si ta akcionet i kontrabanse, këtët. Ata do shkojnë edhe vinte një pik ku nalën. Ka luft thuk under kontrabandet të tamanë, apo ma te për show, apo ja kanë fillu dhe pak? Pa të instrumentalizime janë, instrumentalizime. Shika, nuk ishte shku Gjukanovic që me baj marveshtje ose në shkrim, pa te pa e ditaj ku qëka ishte e me, qëka ishte e joti, edhe aty zgjidhet kush ka me ramen. A i ti nuk, a i që ishte Asanesla, a i bjerë dhe marës, ishte loj
Loj politike? Ishtë reale me prit që DPS-i s'ka me pas kështu kur farë ndikimit në politike në qeveri si reklam, si e proklamojnë ata. Ja, për momentin, ja, ta e s'keshtë nërtu një funksionit, këta mon, një pushtet i cili, normal t'i s'ka me nëjë gjithmonë, po ka me shtyrë një kohë, edhe ka më pa dhe ma rukëtimi. Të thumë, atë e për te i një vjetet, se ashtu ishtë, ishtë thanë, që i ka me zjatë dheri në zjedhjet në arshme. Unë që ati, unë kam nejë, unë tash kam nejë me dhe njës t'i votojnë, t'i janë adhurus DPS-it e unë. Ata thonë dikush një muj, dikush dy muj, dikush për diken ishtë do ashtë mundru ka herë, po kështë qërë, ku jena, mizet e, ka kënë 2020 gusht, jena me 2022-shin, gati po ishtë 23-shin, dhe më thonë dikëta në bazi, cilin e ta më noshin se ka mu hikë piskene shumë shpejt, a ti ka qërrelet vë qëriten. Po, e? Po, ishtë, dhe shumë, e ta këndash me hikë pizë amas kriministit, kjo bo kriminister, në votat tyne. Ta është ishtë më mirë më sta prekin, se më boj prek prap ku me ditë ku mbrit tash. Më mduket se parashikimet janë shumë shlira më bo. Sa kena me pas me drejta që shofim. Po, sa i përket asaj se ne normalisht të nëllqin, në jenat knaqën që e kena një kryeministër shqiptar, normalisht. Po, normal. Por, nuk ishte të thanun se kena me pas gja benefit, nëse nuk e shohim me të vërtetat benefit. Me të fakti që i shqiptar mundet për nësë me në mas me pas dhe një rëndësit madhe nëse nuk nërëshen dhe i gjenë nëllqin. Ti ke besim që për një kitë periud, baja gjitë shkurt, mundet me pas dhe një ndikim fakti që aji si kryeminister mundet ullqin në farë njëre. Atë që i përmenë dhe ti benefitin ishë bali mafë kur një shqiptar ishë kryeminister, s'ta mune ishë taj pi ullqin, taj pi kraj, pi shqiptar. Ishë një shqiptar, pse? Po, me vepër, ishë këthu digniteti pak. Se, si këna kënë, para ditani, si aborigin, nuk ishë ditë, nuk ishë, dhe më thanë, t'je lënë 2-3 postet paransishëm, edhe faktisht nuk i mujtë për hypë kur në të klatës ka një madhe të shoshnisë malzi. Ti pa thu që i ka lënë shika, këta janë për këtë Ministrinë e Pakicave, janë për një dy drejtorie të, edhe janë knaqën një budget aty sa me punësua. Aja dhe më ka iritu gjithmonë. Aja më ka iritu të klasë politike, pa marë parasysh sa kene patriotike, qëfar mendimit ka pas e mënyra e servilizmit edhe, jo servilizmit, se servilizmit. Jo, dhe servilizmit nuk e ke thanë keqë. Po mas me ishtë bose i koli zbutën, që i hypin shpine dhe i thetë një këtë, du të mi bojtën të shtanë, dhe që të jam gjollë dhe s'ko problem se më lamin kanë. Fëgisht ata kam tjene në popli i venit, e kuptanë. Të shqip kja, me siguri që e mire ma mirë s'mëran kur, po prapë bale mirë ishtë kryeministri të më thanë shqiptarë. Aja bash për dignitetin i vendit, sepse shika, dikush, gjithkush mui me folë, qka e mërmendja, nuk ishtë problem, po vesh me prezencën i një personit në pushtet, ma kena pas nërshime, i pas u lishten, ja, angazhime dhe cëllansë, bëla nesër, mas nesër, ura, nëse bajt. Po prap, lëvizjet, me një person, që kur ishtë një pikë cekë, lëvizjet më në bo matë maja. Unë jemi besimi që edhe nëse nuk e thamë, nuk se unë zakonisht nuk jam shumë optimist kur vjen në pytjet e këta realizimet e politikanëve, por unë ka herë thamë që kushdo që të vije, në qofë se nuk bandë një dam, prapë allaja mundet më konsideru përfitim. Se dhere tani, drejtë ullqinit, nuk ishtë qështë vetëm se s'ka pas investime. Nuk ka pas shkatrime. Po, një këtë atë që e përmenën ma përparat, kështë arë, kështë të arë në pushtet 2008, kështë kënë, ose 2007, kështë kënë maslat tjetër. Dhe është, fakisht, resurset janë bëllë shkatrume, të harëgjume, situata, tjedi edhe vetë në botë, si ishtë inflacioni i euros. Mu më mërë menja që nuk ka vend në botë, ma shumë të pletë shkitun, se ullqinin, e që i kërkus s'ka shku në burgë. Kjo është mendimi jem, bele jam subjektiv, bele jam subjektiv, bele nuk është në vërtet kretë, bele ka vend në tilë. A ti si qalë malin malizit, ti kështë i ku atë filmin 300-shin. Pa. Me Spartant, po. Ata Spartant, qënë malin malizit, janë 300, shumë të forë, shumë në gurëzum, po në fakt janë luft për me mrojt, po për me ba dam edhe me nëjë bashkum ndaj armiku. Armiku ishtë, kushda që i vjen, ti pravan mi Burgos, ose kënej, ose mi lujt, ishtë armiku e ti grupacionit. E vërtet. Në regull, po, tash, normalisht që jene dhe folë për qeverinë edhe për arritjet i tyne,
dhe në faktin e saj si si kanë me ndikut e shqiptar. Në të ashtu e kanë fjallin, po flasin në shqiptar, në përgjithë si kështu. Ekziston një, se ne jena tani popull pakic, me cenzus 2011 të kena qenë ma pak se 5%. Nëse bahet cenzusi, regjistrimi popullsis, si i thonë tej, nëse bahet 2022-shën këtë vit, ose eventualisht vitin tjetër, me siguri kena me dalë ma poshtë, se sa kena dalë në 2011-ën. Fakti që kena një kryeministër shqiptar, me mandi se mundet me ndiku negativisht, apo pozitivisht, tek se si na shikojnë ne popujt tjerë malzi. Se kja është një perspektivë që shumë njerëz dhe na shkalojnë kur flasin për se tani, no, kretë në regull, na kena kryeministrin shqiptar, por si ka me na percetu popujt tjerë ne nga ky fakt, se dhe tash nuk jenë mësu ata, kja është hera parë që një malizi ka një kryeministër shqiptar. Tani, a ka me na shiku ma mirë, a ma keqë? Normal që ma mirë. Pse thuti? Po, a di si, po të studiash popullin i Malizi, vetë tje djetë anë, nuk ishtë, popullin i Malizi ishtë një popull specifik. Specifik. Per fat të keqë tonin, që na, si shqiptarë, nuk e respektojmë kur prisin tonë, në kalëzu me histori, këna pas probleme, këta janë pak ma shumë të dhanën mas zotënis dë vetë. Për atërsu, pa thokën majtë milon 30 vjetë? Po, bo, ishtë psikologike. Është psikologjike. Kur e dhe, a i ka titullin, si thonë të gospodare dhe pa marë parasysë, qka tek i kryon binden. Ishtë mënyrë, mekanizëm i cili ishtë kryu me shumë shekull, u ishte e që ishtë, që të nalë nuk egzistan. Ti shi. Ja, na mëllën i përmysë, dhe kur e dhe? Shi e në, askun tjetë, shi e në rrugë. Një polici më alizi, a i njësaj me peshë, a i polici Shqipnisë, dhe kur a i në alë ndiken, të ki vure, egzistan e respekti në kanal policie. Shkaj e Shqiprimi, po, me shamatohen si me genë pjatë, si me banë e këtëre, ishtë problemi i disciplinës ose mënyrës me numit. Ashtu që, pra kur thash mui, kjo ka më ndiku pozitivisht të popli urqinit, sa i përket këna me fitu një loj respektit, sa dhe tina duke në që s'këna me pas respekt të popli malezes. Nëse tregon rezultatet mira, po se po, nëjse, tani mëndaj se rezultatet që i a përgjiko ka i shkurta nuk ka që ka me tregu, por nëjse, ka më pasë si ka me shku pune. Por unë jam i shqetësumë për diçka tjetër. Jo aqë shumë se sa rezultati. Jam i shqetësumë në të kuptim që Mali Zi i ka disa subjekte që në deklarativisht, janë pro-perëndimore. Pro-NATO, pro-antarësimin e bashkimin evropian. Janë disa subjekte në anën tjetër që janë ma konservatore, për kundër NATO-s, nuk janë ndoshta euroskeptike, ose nuk e thonë që janë euroskeptike, po nuk janë as fart pro-antarësimin. Pro-ruse. Pro-ruse, anej, nga lindja. Po, masi tash kena një qeveri, e cila përkrahet nga një, si thoma dhe armik politik i tyne, që është DPS-i, i përkrahur nga një ishmik i tyne, e që tash edhe, ndoshta edhe ato a konsiderojnë armik politik, a mund të jetë ndikoj që nesër mas nesër nëse bahen zgjedhjet, se na kena në vitin 2023, kena zgjedhjet presidenciale, edhe ndoshta eventualisht edhe zgjedhjet e reja parlamentare. A mund të me nëllë që për shumë të forcat pro përëndimore me metë pakicë? Ja. Ja, thote, ja. Pse? Pa, vetë fakti, shika, logikoj vetë, nëse ti e shektu SMP, SMP që na dëri vonë, SMP-a ka kënë një simbioze, SMP-a një anë, gjukë në vitë që në tjetë dhe dita në bazi, këtë që në shtje me më nukë? Bu më shtje me më nukë, sepse këta janë komplet energjitë kontralume. Edhe ta bajnë aktori në momentin që duhet me babë, dhomi, edhe ta fitojnë dhe më thonë direktiven, edhe aja që duhet me nëllë nëllën. Popli ishte e publiku, a rëziku mu i me nëllë vesh nëse shembet kylloj projekcionit, edhe masena infiltrohen energji tjera dhe më thonë nga antë lindore, e atjere mu i me ishë rëziku. Po për e momentin unë bashkë vesh ndërtimi ti koalicion, më shtemë besu që kja ishtë te instrumentalizume, nuk ishtë ashtu si e menojmë në krejtë që egziston kja energji, ka këtë interese. Ma mërmenet, kishë kena ashtu krejtë realistë, kishë marrë deformime, nuk ishim kalu, krejtë kalaj me mëritë këtë pi. Ty pa thuj që edhe fronti mi arë mundësia, ma arë në qeveri, do shtë odi mu ba pro-evropian. Për njerë, 5 minute, pa i filaj edhe kjo, që pa
Krivo Kapiqi, filla edhe këtë me folë për Europën, së mëshme ditë, asë jo. Po, po, jasë, më. Nese me punu farë s'ka punu në drejtim, po nejse. Po, ja, atë e vërtet. Atëherë, të nderuar shikues, ishte kjo pjesa e dytë emisionit, folëm për formimin e qeverisë në nivel qendror, ndikimin që mund të ketë dhe do të ketë në Ulqin. Vazhdojmë edhe një herë me një hapësirë publicitare, pastaj do të rikthehemi për të vazhduar me pjesën e fundit. Çdo informacion nga vendi, rajoni e bota. Të rejet e fundit nga aktualiteti, politika, kultura, sporti vinë në telefonin tuaj përmes aplikacionit TV Teuta. Mund ta shkarkoni në Apple ose Play Store. Bëhuni pjesë e familjes sonë që rritet çdo ditë, fali jush dhe ndihmës së qeverisë britanike. Në aplikacion do të gjeni dhe programet më të reja të televizionit si dhe ato të Radio Teutës në live stream. Nxitonit në bashkohuni duke shkarkuar aplikacionin TV Teuta. Prej Ulqinit me dashuri. Rikthehemi në studio të nderuar shikues, vazhdojmë me pjesën e fundit të edicionit të Sound Focus. Të ftuar kemi Fatmir Markashin, për atë gjithë ata që nuk na kanë ndjekur deri në këto momente. Fatmir, na fol më për këto çështje që zakonisht i takojnë malit të zi e Ulqinit, po tash duhet të pyes për një temë të cilën e kam vurë se me cilën ti e diskuton edhe je mjaft aktiv Facebook. Në Facebook është lufta në Ukrainë. Po, ti e ke një farë mënyre këtë diskutimin pak ma tepër nga një pikpamje, jo nga pikpamja në të kuptimin ku po shkon lufta, kush po vritet, qa po bahet, kush po sulmohet. E kam vurë e se ma shumë fokusoj të disa elemente tjerë. Elementi parë, roli i Turqisë në luftën në Ukrainë. Edhe furnizimi i këtyne forca vështarake ukrainëse me dronat turq bajraktar. Ti e ki pas një postim dikon në muajin shkurt, pa në shkurt më duket, në falë, mars, më duket si në muajin mars, lidhur me rolin që ky dron ka pas në luftën në Ukrainë. Edhe mas disa kohë po vërtetu që me të vërtet, jo vetëm ky lloj dronit, por normalisht edhe armët e tjera të tilla, luajtën një rol tejet transition për Ukrainën. Por këtë dron ti e ke përmendur edhe në luftën e shkurt që ka qëndër mjetë Armenisë dhe Azerbejxanit. Se i bakshu parashikus, prej, se masi diskutova edhe këtë sheshken, edhe këtë Omerin me Gencin që povinë kryetarë komunet, e ke fillu kështë që të bahesh pak parashikus i këtyre njëjarëve? Që kam parashiku dhe gjana parashikua që i ke nëllë edhe me tragedi në fund, po pa, edhe atë postimi ati personit që esë mes rrugëve. Do të më nalët këtë rrugë se basaj na fillan më bëj njoftën vinë gjinët e shpija. Kuptan, kërkojnë. Mund është dhe përfituat, kërkojnë shërvina. Si falëgjër. Ja, shika, a ishtë një shka personale, unë vetë për vetit jam pak ma shtunë në të mënyrën militantike edhe jetoj. Jete pak fanë si Erdoganit apo më duket mu? Pa ja, ja fanë si Erdoganit, unë jam fanë si njerëzve të lirë, që janë gjenje në këtë botë me banë rëshime, që janë gjenje, mos me kjenë dhe me thonë, satiriti dikuj, po me menu pak, me kokët vetë dhe me... Aja ishte, se nuk ishte fanë si Erdoganit. Unë jam shqiptarë, një taj në Maltëzi, unë e mira kishë me kjenë fanë si i të vërtetë, se asaj qëka njëna duhet ma shumë. Fanë si shqiptarë, apo thonë? Fanë si shqiptarë, me Turqi është një shtetë. Nuk ishte aqë afer, dhe bëjmë balonë si me shku në Turqi. Dësahat? Po, dësahat. Po prap, ishte përkrasë mike e poplit tonë. Po pa marë parasysh, kur të thëna te dronët dhe te këta hanë, për një kam pas gjithmonë marak me ndjekë shumë, dhe me thonë, modelimet, kytat. Po e ka këndi shka personale, ma shumë. Jo, edhe kur i kam publiku, nuk i kam publiku dhe njerë që me dha një farë shenjit madhë për ta.
E sa i përket të ashtu se pasi pa e përmendin luftën, të ashtu nëse ka, Putini ka fanse edhe në Malzi sa dush. Ka. Më ka një anë duke se ka ma shumë këto se sa ka në Rusi, ose në Serbit paktën. Pa, ja, diska... Ti duket në normale kja punë, apo është thjesht çështje miqësie në mjet dy popujve? Ja, pa, është çështje ideologjie. Çështje ideologjie, është ajo ideologjia panslavike që më ndërtu një unitet panslavisë komplet që përfshin komplet Evropën, një sajsi. Kush e ka pas këtë ide? Ide, ma përpara po thua. Po, ideja ka ekzistuar se ai punos luftën e parë ballkanike kur nuk ka shumë të mbrit. Po, tha Gjermania ka pas tankon këtë ide. Gjermania është pak më vonë plas për popujt panslavik. Atë më kanë pas domethënë me 1912-ën kur ka Rusia në brigjet e Istanbulit, e këtëna ishë mënu se ka mu kryu një bazament. Po, mësëllë ka dalë që Anglia ka kënë lojtari kryesori komplet në gjarive, ashtu që ka ranë nuja ja ideja madhe. Po, të ashtë da, ideja egzistan edhe egzistojnë edhe dhimat, po të dhimat që janë trup nga disi dhimat tjerë. Më suksesi i Rusis për me shtyrë frontin në mënyrë shpejt, sep një fje i uli për punë që ata menoshin se atë teknikë kushtarake që i kanë këta ishtë superiore u pa dhe bëllëmi që nuk ishtë ashtu si duhet edhe... Ku më nëndi se ka dështu, më si je person që, si tha edhe vetë, i ki qef të gjanët kushtarake? Po, diska, u hupi shumë, morë mësë atyre... Po, e kam pari se i mërë të postimet nga ta sajte që janë kushtarake. Ku më nëndi se ka qenë dështimi i Rusis? Për mendimin tem, dështimi i Rusis ka qenë aroganca edhe pa përgatitje, reale. Mendimi im, por nuk mendoj se ka qenë ai shumë të ushtria, sesa tek më tepër tek politika që i ka parapri. Unë mendimi im është që nuk ka dështuar Rusia. Ish gabim me thënë ka dështuar Rusia. Në kuptimin dështim që ka dashur me marr për një kohë të shkurtër. Ta kryun. Nuk ka dështuar Rusia. Rusia s'ka dështuar Rusia, ishte aty ku ishte. Ai ishte përballë me NATO. Në mënyrë indirekte, jo në mënyrë direkte, po edhe indirekte ishte aq sa ajo nuk ka një kapacitet mi thyet. Mi të i kaluat bazament. Shumë thonë që i gati kopje luz Vietnamit, kër Rusia ishtë avit Vietnamit, po ka ishtë pak ma nërysho, këpëta nuk ishtë njësaj. Nuk ishtë ashtë mi parashikur Rusia një gjatë tilë? Nuk ishtë, që ka me dështu, mos, ajde, ki dështu, po thonë mi ti në atakcionin special, që i thonë ta, dhe nuk ki mujtë mi marë për 5 ditë, dhe ditë që ka ishtë po në filim. Edhe ta shmasajnë ashtë ka patë me, 2 mujtë ditë, luft, frontit stabil. Kër është i ka me frontit stabil, a i shtyre ta, që ka dalë, në qënë madhe një luftë parbotnore mes Francë edhe Gjermanisë që ishtë lujtë 50 meter më nëjë, 50 meter më këmej, 3-4 vjetë, edhe kja ka marrë gati një shikim t'ilë, e jetë këllëzën që nuk ishtë dështim. A ishtë një sajsi në futbol, kër hypë një skuadrë që me nënë t'i e fitën atjetin, po e shekat gjyës alojës t'i e thuj shala, pa dalin barazë, bela penalët në kalojnë. Qa kishtë kemë barazë për Rusinë, si mas tejet? Qa kishtë kemë barazim për Rusinë? Barazim? Pa, s'ka me kanose, e me sënu barazimi. Vëse ka me një atë e gjatë. Se, nëse e për shemull e merë dy rajonet lindore, me siguri ka me qenë fitore. Por nëse nuk i merë ata, atëherë me siguri s'mullë me kjenë s'fitore. Aja, shika, aja dështon, nëse aja nuk merë kompleta që ka dhe me marë, ishtë dështu, sepse ka hypë lojë si favorit. Kër hypë lojë si favorit edhe nuk merë atë që ka dhe, ti e humës. Po. Barazimi ishtë humbje. Aja aty është problemi. Me ti di bëllën, në kanol në futbol, me dalë baraz me ekip, ata me kjana me festu, po aji ishte baraz, po për ne ishte e madhe, e për favoritin ishte e vogit. Nejse, normalisht që kja e që teme gjatë, në i hyme këshu pak ma te përse puna interesit tanë këshu personal që i kje nda i këtyne... Po, kam, njarjeve. Historia edhe historia luftit, strategia luftarak, janë gjana që i shika ta, askush nuk pak njohin gjinja, po në... Unë në më thonë, punaj jashtëzakonisht në të drejtime vetë, shumë lexoj, këna janë, jam diletant, nuk jam një... Jo, normalisht, po nuk po flasim tani për ekspertizë ushtarake. Ekspertizë ushtarake, po prapë, në më thonë, harxoj shumë kohë. Atëherë do të kalojmë të një segment, mendoj se do të jetë shumë me interes, do të diskutojmë disa postimet tuja, dy-tre postimet tuaj që i ki pas në kohët e fundit në rrjetin social Facebook. Ja filloj me nëse kena mundësi me fotografin numër 3. E lusë regjin, ta shfaq fotografin numër 3.
Pse e thash në këtë fotografi të parën, do e ke shkru një postim në gjuhën malezeze, por flitet për këta parashutistat, kalimet, transfertat e lojtarëve, jam duke folë për votusit nga një partinë e tjetërën, edhe normalisht që në lëqenë kjo është bëjë një sport, jo olimpik, se në skena olimpiad në lëqenë, por të kështë të kënë... Po, dhe me shiku mi fut. Do është nëse hynë sport olimpik, në lëqenë, na këshim pas kandidat serios që me pas me mujtë më arrit me marrë medaljet mira. Me dhejtë e bronzit të këshim shtyrë. Si duke ty kja punë, kja qështja këtyne njerëzve të cilët pranvera, e fillojnë pranveren me një parti, e vjeshtë e dhe me parti tjetër. Këse më duke se për para nuk ka nëllë shumë kja punë. Dishka i ba, kja i pa normale. Ishtë strategike, po thomi, undi, li familje, po thomi, se së bëdhe, gëmari, që jenë shpërda, si na tardina, të da filmet, kur thët, shpërdanoni. Njani ishtë në SD, njani në Force, njani në Tethmetritani, tjetëri këtë që me pa, ma se na kupa bjetopi, ku bjetopi, gurzona të kja dhe u kry puna. Më mani, ishtë që është përfitimit. Pa, që është përfitimit, kuptohet. Se të pakën tjetë ideologike, hajtë dhe kuptohet, po Kur ti... Shika, ti e di mirë, edhe unë e di mirë. Njerës me ideologi të pasër, në qenë, mui me shku diku dhe të 3, dhe në 4, në qenë, pi 100%. Për fatë keqë. Edo, te për këtë thanë. Për fatë keqë. Ashtu që, qka mëllë mësënajna? Mësënajna kryot një shumicë që këtë gjë është e këtë normale. Unë bëj postime, bëj lojnë, po ai bëla kanë frikë se kupton as lojnë, se këtu thotë. Ja, se kupton, shumica nuk e kuptojnë. Po është edhe fakte se duhet më pas ka një herë kujdes se edhe postimet në rrjetet sociale nuk i kuptojnë tan njësej. Atë gjë mundesh më vret pikë komenta, me siguri. Po si. Atëherë kalojmë te një fotografi tjetër, është fotografia numër 4. Kjo fotografi ka pas mjaft reagim. Është fotografi e postumë ndiko pas zjedhjeve lokale. Ja, ku keshtë nëse saj, mas luftë për kazi. Keshtë koalicioni fillimiriti, e ki vendos një tabot atë, dhe më thanë, i arë funi, ti nuk ke besim se kë koalicion mundet me pas jetë gjatë? Pajtë është, unë thashtë dhe njerë, ju dëshiroj, dërmoqëve se janë matrisë, unë ku edhe, dhe i tash nuk ishte nuk e në tregu një energji, si thonë ata, pozitive. Qytet dashurije, se s'mu me thonë atë dashurije, se kështë parti... Po, qytetare, si parti. Parti qytetare, e tash atë dheu tyne nuk ishte malizi në të pikpamje një atë dheu të në ta... Por edhe mu në të qenë. Pa dhe mu i kënë, po fakisht dashurin dhe i qytetit që e ishte du mëzdoshme për ne, për ne gjithë të qytetim, se shika, nëse qyteti rregullohet atëherë edhe këtë bazamenti, edhe ai kombëtarë, se tanë ata rrinë qëndrojnë më mirë. Po pse e kam shkruar në fillim i ri kamaru, domethënë e ke harrova se. Po ashtu, na dat kuptim. E kam shkruar për punë që ti shika kur bish në situatë. A nuk kush me gjeni fitor, po thomi ke ky koalicion edhe të fitonte pastër, edhe të fitonte pastër. Ky do përballi, po thomi me probleme, sepse vetë ka hyp e lëramalizume në grupë. Po që ka e nëlli? Hupi, edhe tash desh me bo, edhe mandaj me shku edhe në tjetër ashtu. Edhe dela i maslati, si thom na, me prej një pel, së të kanë një fel. Tu, mësajna nuk ditë kuj që ka i të kanë, së kushku kushtyre dhe së kushku mërinë. Janë shumë goj për me ushqive. Janë familje e madhe, ta vetëm pa të shamurë mjë nga ditë edhe ishë probleme me minjitë. Pa marë parasysh, a fiton e së fiton, dhe më thonë, ti ki mërit veç je i lodhë në start, sepse ti e cek edhe pak parë, ati sa të vijen nevoja për me punësu ose interesat i vogla që më mërmene si me ziguri janë prezente aty, po prap kam besim. Ke besim? Kam besim. Je dërdiko optimist, 40%? Jam optimist sepse i nja djerë, dhe më thonë, komplet. Struktur, jam i optimist që kanë me pravu, se ma keqe është ku nuk pravan hiqë. Këta kanë pravu me bëha njështë. Në regull. Atëherë, kalojmë dhe një fotografi tjetër, numër 2, e lusim regjin. Kjo është një postim duket se ka dalë tjediku. Kjo është postimi duket nërmat fundin që ki pas në rrjetin social. Ajo që ka qenë ma interesant është se një pjesë e madhe e komentuesve në këte nuk e kanë ditë se bëhet fjalë për profil falsë, por kanë shkru pas rahmet
Zoti u dhash kivete një tjetër, thu se bëhet fjalë për njëri njëri gjallë, njëri real, faktikisht bëhet fjalë për një profil trajshëm, një personi i cili merret me komentime. Po kë nuk është postimi i parë që i bë për këtë person. E di kush është qendra mas ti profili së det? Ja, nuk e di vetë. Kuptohet se është profil i rreshëm, po pak edhe unë e di kush prej kush në atë kuptimin se cilin subjekt favorizon, por nuk e di po, personin. Po ai është po pi balonit që favorizon, po një gjatë që nuk ka pëlqy se ton na lujm e bëjmë lojën këtë atë, po para se ishtë bërë këtë cikli votimi, si dhe ma zhjyën e pjesë, loja ka kalu, ishtë bërë pak edhe e pahishme. Të pa thunë të kuptimin i të afera, shqitje, po, blemje? Shqitje, blemje, kamera direkte, kjo aja. Dhe më thonë, pse një qytet i vogël ta një në Nërvegjë, dhe nuk, dhe më thonë, egziston loja, po egziston edhe i fair play, dhe ku mosh me shtyrë. Duke se e të i kaluat, vini kuqe. Ishtë të i kaluat, këj personi që ishtë unë, që unë pi njeri ju fantazem e kam gadit gjallë, dhe plus këna mërit edhe, kam mërit edhe me tupë edhe me dekë, dhe më thonë shkaj brana një kohë. Brana një kohë. Brana një kohë. Të personi që i shepë mas ti ka përdor dhe gjanët pa kanshme, po thome, si dhe mas të ndamit lokale, që në nuk kena bashkë nevoj me kena ta. Ta se nuk egzistojnë me në një parti si e s'ma mërmenja, po ishtë pravu me tanë fuqin. Pa të më thonë ishtë propagandus, po thune. Po, propagandus, po pak joj me regula, për te regulave të... Po, normalisht, se po ti ishte mërëna regula, dhe të kishtë dalë me profil të vetin. Pa, se kishtë dalë me profil të falso. Po, pikrisht aja ishtë, sepse unë e se godas një profil të tilë, ishtë ma cirkuzit në olë, sepse ishtë bujas me reagu, se s'ka kushtë me reagu, a kuptan. Ti hynë ma shpesh në kështu në diskutim me këta profilit falso? Ja, ma, nuk ishte asë si kaloj i ko shumë madhe. Kete këma te bëgjë i bë punë humori, po pa thamë kështu në njërë tjetë. Po, humor, ti eshtë humor. Qka ka i... Bela dikush edhe preket? Po, aja foto që i ka marrë ndo është dhe ku i reale, kush dihet? Se si dikuj ja ka marrë, me siguri e të foto? Po, si da me kjenë edhe nëse ishte real ki foton, nëse deken ka marrë Ahmet Brem. Po. Kështi i përgatitun pi... Kushta që kjo dhe ka kryjnë dhe marrë detyrë? Shtatët i ka... Po, ja organizojmë ata. Atëherë, e kemi edhe një fotografi tjetër, e lusim regjinë në fotografi nëmër 5. Kjo foto ishte marrën, nuk ishte foto nga profili jetë, kja ishte foto marrën në postime tjera, një foto që para disa vjetëve disi kishte qenë pak ma, kishte qenë pak optushme, e thanë shu si, ja pas ka me novë kja punë. Por jo në të kuptimin se janë të 7-2 personët të me gota, kështu, gotat njani tjetrit, por në të kuptimin se kush ku qëndron. Se, për siguri, i kënë pas raste edhe herë tjera mu taku, me naje, me... Nuk ishte hera parë, por kjo është një rol tjetër tash, ku presidenti i vendit ishtë me kryeministër, a kryeministri ishtë pikërisht një person të cilin para 5-6 vjetëve i ka thanë rrugaç, ose bitango, si thonë të në atë kuptimin që ishtë i vetëmi person që presidentin ka mërit me nëzirë taktit, nuk ka mërit të Slavko Perovici me nëzirë taktit. Pa, goditit i tia në fillim dhe i Gjukanovicit edhe kënë rritë dhe më thonë nivelin ti si politikan shumë. 2012, 13, 14, dhe më anë deri të incidenti bitango. Që jashtu. Po prapë, unë edhe si ishë një gja, politika ishtë shkencë në vejdi. A ka pas zorë thumë i përpi Miloja këtë punë? I përpi? A s'pa mërmenja. Ja, e? S'pa mërmenja. A ishtë, që ka... A ishtë lojtari i vjetër në terenë, që thonë. Ishtë si loj shahit, e të bjede, më thonë, me figura dhe i kur të bjede, ty të mesin opcione që të mesin. Nuk e ti aty që ka me pas jëllim. Si dhe mas në vjetë tia, me tanat eksperiencë të gjatë, ishtë si thonë të asfestan sebe. A këtë pëse ja, ca krandri tani i gotën ati, edhe ka marë fyrje për të njëtit personë më përpara, ishtë thash politika i shkencë në vedi. Politika i shkencë në vedi, popli dhe të ma tjetër, aty ishte edhe ishte poenta. E kuptojnë poplë këtë gjë, po vetëm kështë tani i diskutojnë të gjana kështë në atë kuptimin. Ja, shkaj edhe Dritani me Milo në krye punë edhe shkri. Poplë ka është, nja, diska, në valet, problemi jo në maj madhe.
ishtë që nuk e bëjmë kritikën, shika, kritika, unë kam bërë kritika ndaj Zita Nabazit, hapër unë ka pas video për bisedet i tia me Komnenicin, këtë që këtë përqyjë për thomi, edhe kam shku të ishtë debakëllë, këtë jatë. Po problemin ishtë i joni se na dashurona. Mas ty në persona? Na dashurona. Unë napim shpirë, desim, qka diun këtë... Për njada persona t'ilë? Pa thëmë, a ishtë gabim, sepse politiken të shikur me mendimin tem që në dritën që a ishtë politikan, a ishtë misaj si u kushkaj mjeshtër një shpi, që më shikojnë kjo ishtë mjeshtër i mirë, dhe kjo ishtë të bëhat ashtë punën, nuk dimi bëhat kjo kjo mirët me këtë punë, edhe unë të ashtë me ata djenin te me ata lo pa fjallë, sepse unë e punaj atë punë, se edhe kështë, edhe politike ishtë po një ajta gjatë, dhe ishtë, a ishtë punëtor, ishtë mjeshtër i djenis vetë që vjen në shkollu, edhe a i vjen dash, a i banë punën i ti. I ka thonë bitango, si ka thonë bitango, për ta s'ka në i rasit mëllë. Problemi ishtë ashtë kësh kërë minister, kësh president, kësh ka mërit dhe më thonë, piken i ti, edhe na dhërë me këndë gëzumë që kena një person për qytetit tonë, shakë, jo veç, se mësme me thonë, dhe të në bazit veç një person i larë, ishtë edhe një shoqnije që rridhat, që ka mërit një pik t'ilë, ma mërmeni edhe ti, nuk ishte zanë besë që mu një shqiptarë me mërit një pik t'ilë. Me thonë drejtë, mes nuk e kam mëndu dhe i herë si opcion real. A se ki mëndu si opcion real, po ashe, si thonë të quda se dhe shavaj. Po, e të është bumë interesant një gjo, a mundet që këtu, në kitë foto, me pasë edhe president të arshëm? Njajtë në foto? Po, e ma zgotët më thunë direkt. Në arët. Ta shti, në koptimin që, mundet kjo personi aktual me kandidu për një mandat dytë, por ndoshta dhe kjo personi që është kryeministër me kandidu si president. I kishte marrë thu votët Dritana Bazovici për president. Malzin, Malzin. Së ma marrë me. Emiloja, i kishte marrë për mandat dytë. Nuk e shahë, më shansë. Për shumëll nesër me thanë që dona me votu Milon, të shohën tanë subjektet shqiptare me kandidu Milon, bashkë edhe me ure ndërshë. Me kandidu Milon për president. Mirë. Që do në me bëmë, i votu? A këshim votu, për thua? Pa, që di unë, për presionit këna votu Bulatovicin njerë, kërkër këna votu Kostiqin. Këna votu Bulatovicin me Kostiqin, mëse i Milon kunër Momirit. Po, dhe këna pas. Me gjithmonë e këna pas opcionin matë keqë, në fakt matë mirë për matë keqëve. Kur, që ka, ata e gadisi në ansambë ty në e gadit një atmosferë, këna rizigohëna, për një energjit cilë ata në prezentojnë si energjit të zikshme dhe në masajna kuptohet në atë variantë që kanë vici ka marrë votet të nga dikujnë 15-16 vjetë, zdisa që ne pja milo se unisen e ta e njëzve që janë të rarë këkullat e poshtë. Unë thamë që ja nuk ishe mi shiku kur ma atë energjit dhe më hanë. Po prapë nëse vjen të një votim, prapë ishë mirë me votu atë që ishë ma i favor shumë për ty, për kombin të në. E nëse kandidon Miloje me Draginjen? Nëse me Draginjen? Po. Po tash... Orë kështë e votu Draginjen për arsysë se të pakten shoten e këcen më amirë se Miloje. A. Sa për... Nëse kandidon, nëse ishë kërë kandidati shqiptarë, normalisht që në... Po që ka di, kërë ka fillu më ndryshu, për thëmi, kam pa aty Mihdi, kënë Kosovë atje, me... Po, me një dugejlë atje. Pa, ishte, ka vullë edhe pëmë. Po, dhe, zda më thonë që ka njëri ndërshëm. Kilibarda ka fillu një... Ka hypë politikë në si një nacionalisti anë serbe, ma vonë ishë bërë promalezes. Po, ka shansë edhe kë? Që mosh me ditë? Unë me nëjë që kësë ka ndryshu asë njëherë. Ka qenë i njajti, por në nuk e kena kuptu se ka qenë interesi ndryshë. Po, prapë këtojmë të eja e fillimit që thashën këta janë aktor, e jo në ishtë me shiku aktrimin. Me shiku filmin, teatri. Mas më nervazu shumë, se me këta në këta që ka bajmë lojnë në këtë atë, ma i humë zdelej, aj që e mërë shumë me zemër, sepse i bje dhe më nervazu. Mbirë, kuptohet e këtët që i kanë edhe intereset i kariks. E pa, ata e. Se unë kam thonë, Lulcin, me këta zgjidhe, me këtë këto noli, ka pas shumë humësa, e pak fitus. Sepse, si ishte aja, thanja serbe, dhe buk dhe ima, panema, shumë kënë, ata që kënë hup venet, që ishtë mësu mikëzu me vitet... Edhe kënë mëndu që kanë nëmi trashigu. Po, që kënë mëndu që ka pas planifikime dhe trashigimit. Fitus nuk din ku janë, se nuk din alo, a kuptel, nuk... Edhe ndoshtë edhe metodat edhe zbënyre se si bëhen zjedhjet të ne, interesi, investimet, punësimet, të gjana,
e kanë bërë gjatë që kretisht vota e njerëzve tonë ishë në pazar. Faktikisht, 80% e votave janë hidhur në treg. Tash kush nëpë ma shumë, kush ofron ma tepër, kush mundet me rajt, e sa për mund nuket se vetëm 20% ma njerëzve votojnë ashtu pa një farë interes. Edhe ata personet e cilët e një farë mënyrë kanë siguru monetanën ekonomike, ose nuk kanë presion. O, zdi që më thonë, unë i të kaj ti 20%, po kam fillu me pas lakmik ti 80%, 20%. Si jetë, aty... janë më rahat, e? Eh? Janë më rahat. A nuk e kishe pas sjefti me kalu kret paraditën Buongiorno, në Ponte, diku aty, në vend që me thuj hekur atje? Po, po thëmë dhe... Ja, shika, prap ishtë ma rahat shmi ka qka pa jo. Ishtë ma rahat shmi. Shika, unë jam edhe ku nuk punoj me hekur, shkajnë ma. Lodhëm të anë ditin, po e di një e ka i bukuri. Ku lodhi shumë, edhe pushan leze shumë. Ma keqja gjaj ku nuk lodhi, se nuk dhja si me pushuar. Ose edhe është një gjallë, njeriu që nuk lodhet nuk e zgjas gjumin. Po ne po them nuk di si më pushuar sepse ti si lodh, edhe ka janë bërë shumë një grupacion shumë i madh njerëzve që nuk mund të lodhë sepse ti e di zonja se prodhimi i tingujve ishte një ndër harximtar të energjisë më i vogël, domethënë këtë fizikun ton. Kështu që më fol kush e fol sa duhet, po më lut. Po ti janë me kanë punë me harxhu kalori të fol, kishin kanë tan, kishin paska 50 kg. Se më fol flasin ball, por puna është që kur gjama me ta. Po ja mirë, disa i djeg edhe derxha. Hallohen, po marr parasysh. Dij energjit me na vetit se aty në varet se janë ambicione. U kam thënë, e pson ai që hyp me ambicie të mëdha. Ai që nuk hyp me ambicie, ai është marat. Në rregull. Atëherë jena, domethënë kemi arritur në fund të emisionit për sonte. Fatmir, falenderoj që ki marrë pjesë, shpresoj se ka kalu një kohë gjatë prej herës fundi që kishen në televizionin të uta. Po, jenë bërë diku një 3 vjetë më mërmene, po, 3 vjetë. Shpresoj që herë tjetër ka me qenë ma shkurt në kohë, edhe këna pas mundësi me diskutua edhe për temat, normalisht me këtë njëren sarkastike, humori që kene, se të shtu jo humor, vesh kjo punë seriositetit, ka kush me kush, pjolam politikan me seriositetit. Herën i fundit, këti ka marrë pjesë në emision, ka kënë tema Rumia, në gjithja në Rumi, që bëhat me dhe qëshorë. Masi pa e diskutojmë këtë temë, keni plan? Po, pashem, pishpryzaj rastin, masi që qilova, se qilova këtu, që me vikendin i parë qëshorë, menojmë unjit në Rumi, iftojmë patriota të loj-loj shumë, që anë i në vedin mirë fizik, që marrin pjesë e shika. Prezenca në pika ishtë marrë nësishme, dhe më thanë, për kombin tonë. Pa marrë parasysh se që ka nolen, sa ma shumë qena prezenta, as ma shumë i napim, bëjmë kontribut për atë që thejti pak pare, shpërbamin tonë. Edhe ashtu që ma mërmenja që në të armen, bella këna me shku ka mira. Atëherë, pra, e dëgjuat Fatmirin, në fundjavën e parë të qershorit, do të keni mundësi me siguri që Fatmiri do të publikojë edhe në rrjetet sociale datën e sakt kohën e nisjes, dhe me thanë një tjetër utim për në majën e malit të Rumis. Atëherë, të ndërruar shikues, ishte ky emisioni Fokus për sonte, i ftuar ishte kryetari i shoqatës e bjeshkatarëve Rumia, po ashtu edhe personazh mjaft i njohur në rrjetet sociale, Fatmir Markashi, unë e falenderoj për prezencën edhe një herë, dërsa juve ju falenderoj që na ndoqët e deri në këtë orë të vonë. Natën e mirë dhe miru pafshim në edicionet e tjera. Natën e mirë.